Për 700 bajrama. Jetë, kuku, as për bajram të madh, as për të voglin. Qysh je? Vallahi bet qështu që. A nive mëj? Po ku me ni, more, për jam Elcina u type mu ka bu barki si me shalic. Që? Veç ja gjujsha, tri torte, një baklava dhe e laksa pak me sek. A po Me a? të pak. Qysh je mërë hajtë se qka nin mas baklavës, nin amel, amel si nin? E qka po t'intereson me ni, unë e qka me ni bet? A nive mëj? Jo type sen s'kom ni. Vjo sa s'moni? Je sen s'kom ni. A nin të qka tha? Jo të type s'kom ni, qka tha? Tha veç edhe tri vëta për na vine me rëthu qeverin që klëp. Po bet, po Aj. prej mas lufte marun, rëdzë e që, që e rëdzë, hip e zhdryp. Po s'pelojnë më këtë qeveri me punu bile din fund mandatit kërkush, marun. E Dardani mazi po më dhime teatri. Po pse teatri e bet që ka lidhje? Pa, dishi me bo mërzu qeveria që është e gatë, bje mi teatr, të lep. E zë naj aktor të për naj shfaqje, e Ja mos u tut se edhe këto klloq kanë ra. Pa ja po, e mire Allah kia. i Klloq bet. janë met. O bet, o sherbet. Fëlej Dardane, hetini krane. Allah i bet amive. Hic niva, as po du me ni, qëre me të vërtet, syt janë me pa, vesh janë me ni, dëjnë me na da, gabim e ki. I rom ka i rom, për kërkasin shpi, s'na ka bëni non, po kejt si vllazni, kejt shok të mi, kejt shok të mi, jau. Kejt shok të mi, jau, jau, Allah i jau, bet. jau. Po heke pirri me lirë se u kall. Jau, jau, jau. Allah i bet anive. E jo, Dardane s'niva se typen për manin me ni, ha? Anive qa thanë këta qeveritarët serb? Që, qka një mërim për ta pënë sërbisht ni, qka thanë? Thanë na në Kosovë, sa herë dojmë hime, dolim edhe kur doni s'na nin neve. Hime dhe dalim kur Po dëj! tybe. Pa ta s'pjati kanë hallin vetit! O bet, po le të vinë se valloj edhe njësiti i rësu shka një pret në merdorë me knaci dhe hetimet të në vazhdojnë. Pa ti, kja, kryeministrja, kryeministra, kryeministrja, se s'pe dia o femën a mashkëll. Ky biqi, e? Ky Për na biqi! Nejse, e morëm vesh për kom po folni, Po vazhdoni. bet, qa ka me lyp, qa ka me lyp aj biqi të na? Po de, ani një se të malit, aj me të vërtet Behram i malit, po vllaj të shkëq. Vallahi. Me ba, me ba, e pe di ti, a di E kështu. kam parasysh. Pasaj, asaj ja ka kallzu qefin mëre kë, Pa që- Pacolli, Se po. shka? Pacolli. Jam kam lidh beta? Ja kam lidh bet asaj. E me shka ja kam lidh bet të vet? Me dikitën Dardane, me shka ja kam lidh bet. Qyra, qyra, qyra. Shumë ba nervoz tybe. Allah i le bet anive, Hashimi. Ja shimëj, Qaj që e po fol për bashkim. për bashkim? Pë. Pa i tash fol ke për ndamje, tash mu kthy për fol për bashkim. Çka puna ti e Po Dardane? bet për mduket se edhe ato dy durë që dalin në kje në fillim. Po, Po Hashimi kish bashku. mos më thoj Po mëj. tybe. Hajde inshallah mos pe bashkan edhe shkurtën me shehretën, se ma hrej Mahmuti. Po e shkret, ja sa ne, ja s'kreju ne. A ke maru shpina beta qish? A? A ke maru Po shpina, çfarë jo? maru një shtëpi më në gjysë na ka met nuk u punë me gjetë argat. Po bet për këtë nëherë gjithmonë ke pas argat, ndash argat këses, ndash argat shatit, ndash argat pllueqës ke pas. Po është e vërtetë, një herë ka pas argat tash, s'ka veç një parë argat na kanë met tash. E çfarë argat që? Argat Serbisë. Ah, shqipfyllca. Pë. E prit e bet. Alla ile anjeve kje motra Sofis në lëpq. Çka më, çka u bë me motrën Sofisë Lëp, çka u bë? Anive, Jo, qa kish s'niva. qitë? Anive qa kish qitë? Qa Jo. kish qit mëj? Kish qitë dy djem për Hungari, në zezën. A po a? Tibe. Me si ke këtë ditë? E Dardane Shpesh herë kur i drejton te një tavolinë që është shumë afër derës, sikur njihen keq. Unë Do me thënë mendoj që reflektojnë pak. Po reflektojnë, reflektojnë, edhe ata do të reflektojnë derisa një ditë ju vi me bo dasëm Me familjen e vet, vet dhe me kanë me provu. pa që nuk kanë mundësi mi ul krejt në krye të vendit. Është e pamundur mi ul të gjithë në Ti krye të shembe do të me vendit. thonë më shumë, një kesh nga dere, se që dere ka ble 2000 euro. Ki nevojë mu një kesh, se këtë gjysën të rajta. Plus me i bo makinë me shku atje, tak tak. Edhe do të Se me u ka qanë shumë dorti afër. nga dere jemi ik. Gjithmonë ki përparësi, edhe toalet me shkue. E shim edhe që të pyetje ta bëj. E sa veta po shkojnë toalet mbrana kësaj. Po shumë e rëndësishme di. Se do sa shkojnë pas që ka nevojë dhe sa shkojnë pa lidhje veç muan. Nëse një pjesë shkojnë Ose për me sa bo, po se fort pik. një pjesë shkojnë me bo foto. Ju kisha lu është bash mirë që hina që tem, ju kisha lut. Kur t'ju thirr dikush në darsëm, po shpirtin e qasaj none. Rrini në darsëm, mos dilni me cigare se 3 orë për darsmja, E bon, rrini e që aty bon. hallakat një knaqnu. Qa mur vesh 18 herë në WC. 18 herë me the ti shtriju nesër në spital, Po, se po ti shkojnë s'je me bo mirë. fotografi, jo veç cigare. E te banje në shule fotografia. A, bë, jo. Pllaka, pllaka të banjës. Krejt, pllaka krejt. Po, që, Je që, po. qëllojnë vajzat reja të bukura si këtu, edhe shkojnë pak. Ja pa pa vajzat e reja mo, qa po më bëni nervoz. Që, që, krejt nervoz ty të bënen. Se del njëri në banje, e duket aje shule, sa ti që e fshin. Po? E a sa mirë kanë shtrejta, e Me, me u marrë me organizim nuk guxon kërkush me të bo nervoz. Ë, Jo, më- po, jo, ndëgja. Veç një Ë, Nuk është që na s'kem situata palakmishme, Sikletshme, shpesh po. herë sikletshme, po në stafin e kam trajnum. Për shembull kur kena fillu në fillim kur i ke thoni mësafirit vajzat, mirë mrama, mirë se erdhur, në një të tabelat ju gjej me emrin ku keni mul, apo më fa, po a, a mos po duhet pasaporta. E këtu kanë menu që Do me për problem. thonë, mirë, po vajzat janë trajnume, do me thonë me buzëqesh, me një buzëqeshje, me do me kuptu që gaboj, po do me thonë na jemi tamla dhe presim shumë. Ah, ëmbël. S'kisha gabu heqe E, shef, e, e po kisha mu ka bo për dore. nervoz. Nga veç pak na e moje veç Ja, pak qëto. pyete, pyete, çka E kishe kisha veç? ka për dore, moje që Pa, tabel veç që pak, e çka kisha ka kishe për bo? dore, motër hajde. Që i kemi Azemine, hop, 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 Azemine 13, hop atje! Ti kesh jo me qëta, Realisht. jeta po ki. Çfarë rasti ke pas bashkë me shenjën? Interesant. Po, interesa, me kaldu që ato. A, po. Ja, besë. Ja, bre pak. Valla, Hajde, ja, pash. E këna pas një këtë restorantin, këtë për shpesë me kaldu. Hajde se s'ka lidhje, mos e trego me emra ti. Pa njoni që na thirrin dashur që gjoni, apo Po. jo? E ai shumë i sikletshëm. Po. Njoni prej këngëtarëve bagi, këngëtar me emër e i mirë e bla bla bla. Sa orë ka dalë ai me knu, na luse po vin valltart. Okej, na luse po hinë edhe dikush tjetër, na luse dikush tjetër, edhe shkum na. Kur shkum na me shemë tha pasha zoti veç sa ka nis ta me knue. A vede, veç kur ka ardhur ai personi i zoti dashur. Hajde me hi. Tash mos veç sa ka nis me knue, veç ka shku këngëtari tha nale. E nale ai u ba, o ba ti më ba. Tani na më Na luse ka me hi dikush. E nale. Plus na kur him, me dal. kur ë, ë, a ju pengojnë me që është në, në raste të shumta e organizoni kushtimisht, ë, jeni suporti i i krejt dasmës, fillim mbarim. Po. Ë, a, a ka momente kur njerëzit nuk dinë ku është kufiri fort dhe e zgjasin e teprojnë me prezenca, me paraqitja, me Jo, e, nuk- ju i thoni stop. Realisht sofra është një detaj që shpesh herë na del jashtë programit që e kem. A, aty qesin pare. Aty qesin pare dhe me këngëtarët, se normal ne kemi bashkëpunim me këngëtarët edhe shpesh herë ju dal para sofrës edhe ja boj time out, po do më thonë është e pamundur. Sofra dhe shtërma Ajo hangër, është a ke një po. detaj që Sofra me qenë se është tradicionale, shumica e nuseve nuk e dojnë me pas prezente në dasëm, sepse sikur po injorohet kjo pjesa e gjinisë femrore, dhe më thonë po mblidhen është e disa vërtet. burra aty, edhe është shumë shpesh di me ndodhë që fillojnë me u qumë musafir. Na me Do më thonë, mihirin për që ata po, kemi bo sofrën e burrave dhe sofrën e, E grave. E grave, E grave po, edhe me aty. s'po janë ashkaluar, Paralel, po, jo- s'po jo janë me- ashkalohen edhe. Edhe jo me me gjatë, me zgjat. Po. Jo, shumë shkurt. Disa Do Burrat simbolike. knojnë, burrat knojnë, gratë qesin ujë. Hënë, Jo, bën kanë qitë. Jo, veç Unë pak një qesin. minut. E ti e ke qitë sa lihi. Sofrën Po, e kanë, veç një minut. Sofrën e kanë shtru gjithmonë gratë. Bukën e kanë bu gratë. E kanë shtru, e kanë kthy, kanë bu hizmet, e kanë largu. Burrat veç janë ulë edhe kanë hongër. Burrat Po, rrinë tash- rije, Vesh lozin pak, ku Vesh vendojnë. pak, vesh pak, vesh pak. Po. Se ti e ke qitë bukën? Po. Se ta ka pru miellin? Burrin kra. Që, që, Po ta që. ka Ja, pru e ka kepen, pru- e ka burri. pru mullin Kush e ka gjio. pru tokën? E ka Mullin gjio, pru po do mullin të me gjio. shku taj mullu, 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 mullu çaj gjio. Mullin gjio. Po shku me marr. Kepen e krejt, kive që keni qitë. A pet gjithçka niset pej burrit. Mirë. Shem se s'na ro, ani mirë.